Artist nga 10 shtetet e botës të bashkuar për disa ditësh në Gostivar, duke bërë pjesë e evenimit ndërkombëtar Art Colony Gostivarit 2014 dhe festës së ditës së komunës së Gostivarit u finalizua mbrëmë me një ekspozitë. Shoqata e artistëve figurativ të Maqedonisë Drau Dauku arriti të mbyllë me sukses këtë evenim ndërkombëtar, i cili po kthehet në një histori suksesi. Artistët pjesëmarrës, organizator, politikan, pushtetar vendor të apsionuar pas artit pa morë mbushën galerinë e qendrës për kulturë në Gostivar për të ndjekur këtë ekspozitë. Të ardhur nga Amerika, Rumania, Turqia, Azerbajxhani, Egjipti, Mali, Zi, Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe Serbia, artistët kanë kaluar disa ditë në Gostivar duke krijuar, udhëtuar dhe argëtuar dhe sonte promovojnë vlerat e tyre artistike të krijuar për këtë ditë, tha Luan Zenku, drejtori i qendrës për kulturë të Gostivarit. Sonte në këtë hapësirë promovojnë vlerat e krijuar, vlerat artistike apo veprat artistike të krijuara gjatë këtyre 5 ditëve. Vetë prezenca e masës tregon interes dhe një përkrakje e cila do na obligojë dhe do na shtyj që vitin e ardhshëm mos e zgënjim publikun apo qytetarët e komunës së Gostivarit. Mbrëmja vijoi me ndaljen e certifikatave të mirënjohjes për të gjithë artistëve pjesëmarrës, të cilët padyshim do marrin me vete një copës nga historia, kultura, natyra dhe jeta e Gostivarit për të kthyer me shumë dëshirë në edicionin e 10 të kolonisë. Certifikati u nda dhe kreu të komunës së Gostivarit Nevzat Beta për përkrahjen financiare të këtij evenimenti. Me këtë rast, kryetari i shoqatës së artistëve Drau Dauku Reshat Ameti tha se ndjeti kënaqur me punën e bërë dhe jo vetëm për arsyetimin e prezencës së 10 artistëve të huaj, por për veprat e bëra për këtë evenimet. Së fundi, me të vërtet arritëm një sukses të jashtëzakonshëm, jo vetëm se kishim artistë nga 10 shtete, por edhe nga veprat që e bën. Ne do të shihni këtu kemi një pasuri artistike, një shprehje e begashëm, një lëpes të ndryshme të shprehjeve artistike dhe Gostivari mund të burret dhe shqiptarët në përgjithësi mund të burren se ne ja arritëm qëllimin të organizojmë një eveniment kaq të rëndësishëm. Ndryshe gjatë ditëve të qëndrimit në Gostivar, artistët vizituan, shijuan dhe resurset natyrore që posedon Gostivari, si burimi i lumit Vardar, liçeni Mavrovës, Malishar, si dhe u zhvillua vizita në disa studio arti. Ekspozita që bashkoi miqtë të artit në Galerinë e Qendrës për Kulturë në Gostivar prezantoi veprat e realizuara nga artistët gjatë ditëve të kolonisë. Ndërsa drejtori i Qendrës për Kulturë në Gostivar, Luan Zenku, pasi përshëndeti të pranishmit, ai bëri një surprizë shoqatës Drau Dauku, duke i dhënë çelësi në një studio për shoqatën ku artistët tashmë do ta kenë mjedisin e tyre të krijimit në Gostivar.